thonë jo për kafe. Po ta them dhe Kështu që herë. këtë Pas gjë kam mos e thënë për thuj. drek, po mos u kap ke llafet me se jam duke fol. Pas kam thënë për drek, pra. Ke thënë, jo drek pim kafe. Qa ka kaq problem? Me ul aty, me të marrë unë antipasta, ku di una. Ka të thjesht ideja. Se tash, në qoftë se ti do me hangër një drek, ja nis pe gjana të thjeshta. Kur ulëm kitë me hangër drek, vjen ulësh te unë dhe han drekën me mu. Si fillim thash këtu una. Ha? Si fillim ta Po, kam thënë këtu. Priti sekond, si Bashkë. fillim, Pastaj e kam thënë në dhomë trofimit kur ishim bashkë. Si fillim ti mundesh kur hajmë këtë dark, me ardhë me ullë të unë me hangër dark, si fillim. Tene mundesh me dalë aty me hangër dark, tene masane mja kërku vllajt madh. Jo, na kur hajmë buk ti nuk vjen asnjëherë me ullë të unë me hangër bukën. Që kur më ka dhënë. Vesh një sekond, më le ta mbaroj. Mbaroj. Nuk vjen asnjëherë me ullë të unë me hangër bukën dhe pastaj thu, unë do ja kërkoj vllajt madh i dark, po mu nuk më intereson darka e vllajt madh, o Mateo. Kush po thotë atë? U, nëqoftse ti don me hangër një dark me mu, mundesh edhe kur ulë me hangër dark, mu ulë me hangër darkën me mu. Që kur më ke lanë hapësirën, atë ka marrë për herë me të ulë afër, që tek i erë ngeli hatri, e ta shpreva. Edhe Nuk që po atë tham natë, gja. gjithmonë jam ulë me ty, se du me ulë, ore, se prandaj më ngeli hatri, se su ule, se du me ulë afër teje, du me të pas ty afër, s'du me të pas afër njëri tjetër. Okej, unë po them një gjë, se mu mban me unë një siklet edhe po ta them. Në qoftë se ka mundësi, në qoftë se nuk don me mba mu një siklet, mos thuj ma kam ndjenja. Në qoftë se ke diçka, e shfaq ose e tregon me vepra. Jo me thonë me fjalë, kam ndjenja një gjë që unë nuk e shoh. Unë e shoh që ke një pëlqim të madh për mu, e shoh. Edhe vlerësoj shumë. Edhe për këtë arsye jam të fol tash me ty, se unë e vlerësoj shumë. Po ta veçoj Faktin që ti diçka. ke pëlqim, ti nuk po më gjën as më Po, po, mbaru të me ngjaj fol. me, po si që më derë preti mua, ne unë e kam atë huq, du me të këtë përgjigje. Po të them, unë e vlerësoj shumë pëlqimin që ke shpreh ndaj meje, vlerësoj te i mase, edhe unë jam mundu në çdo prej që kam thënë ta jap një mundësi, jam mundu në çdo moment me të respektu dhe mos me të bo mundi keq. Tash, në qoftë se ti vazhdon dhe thu kam ndjenja një gjë që unë nuk e shoh, mu mban mu një siklet kjo gjë. A kupton? Se mban mu një e detyrume, e gjana kështu, unë nuk E detyrume? Vesh një sekond. Unë thjesht po të them, në qoftë se ti ke na i ndjenjë, se unë nuk po du me hi në gjyna për gjana që ti mundesh me i ndjenjë, mrena unë nuk e di aty. Unë them qa shoh dhe unë për vete, me sytë mi, nuk shoh se ti ke ndjenjë për mu, shoh se ke.